Ishit maturant dhe vazhdonit kalonit mbrëmje tuaja tek Shatrivani, në Shkodër. Unë maturante, julin vit dytë. Se ke hyrë në shkollë me vonesë, sa më ke thënë po. Po sido që tjetë moshatar jeni. Në morën në ushtar, 7 vjeç, pastaj na futën në shkollë. Aty gjendeshit rastësisht ato ditë apo kishit filluar të organizonit në një gjë për t'u takuar, për t'i shërbyer njohjes? Ja. Në fakt kishim një shoqet përbashkët. Ishte një person i përbashkët, po jo se ishte i futur, i infiltruar. Jo, thjesht ishte ajo goca po kalonte me këtë gocën tjetër, që ose një herë akoma. Të them të drejtën, i pash nga mbrapa të dy. Dhe nga mbrapa më interesant u duk kjo goca këtu. Kështu që pastaj atë gocën tjetër në fakt e njihja dhunë. Dhe ajo e kishe shumë qef Julin. Zakonisht gocat kishin qef, zakonisht. Edhe, domethënë, mash lut një muaj.